Ky qytet i Shqipërisë vendos traun, nuk lejohet të futet askush. Policani ka gjetur një formë originale për të mbrojtur prej COVID-19. Prej disa ditësh, në hyrje të qytetit është vendosur një postoblok i përforcuar për mes të cilit lejohet të kalojnë vetëm banorët e qytetit dhe askush tjetër. Pamjet e këtij postobloku janë publikuar në rrjetin social Facebook nga gazetari Artan Hoxha, i cili thekson se në Polican është një numër i madh të sëmurësh prej frymarrjes, prandaj edhe bashkia është e detyruar që të ndërmarrë hapa të tillë. Policani është themeluar si qytet industrial në vitet 60-70 të shekullit të kaluar, kur nisi dhe ndërtimi kombinatit ushtarak për prodhimin në armatimeve dhe municioneve luftarake. Pikërisht për këtë fakt, afro 15% e popullatës së këtij qyteti të vogël vuan aktualisht nga sëmundje kronike dhe sidomos ato që kanë të bëjnë me rrugët e frymarrjes, shkruan gazetari.